dy rastet fundit që me siguri i keni dëgjuar dhe i keni parë në edicionet informative, një të hënën Rrëshen ku ish-bashkëshorti vrau gruan dhe të vëllain e saj dhe një dje në Durrës ku përsëri një ish-bashkëshort vrau me levë kokës gruan kanë rikthyer edhe një herë në vëmendje diskutimin se urdhrat e mbrojtjes nuk janë funksional në Shqipëri.Mbrëmjen e sonës në Rrëshen, Fatmir Kolecaj ekzekutoi me armë zjarri ish-bashkëshorten i së bashku me vllain e saj. Policia ende është duke kërkuar autorin e vrasjes, madje dje policia ka caktuar edhe një shpërblim për këto që jep informacion që çon në gjetjen e autorit. Konflikte të mëparshme brenda çiftit për takimet e 3 fëmijëve. Mendohet se kjo është arsyeja kryesore pse ka degeneruar në vrasje kjo situatë. Ish-bashkëshortja kishte marrë një urdhër mbrojtje nga policia për shkak se kishte këto konfliktet e vazhdueshme. Ndërkohë, krimi i rënd brenda familjes gjithashtu tronditi dje Durrësin. Një grua është vrarë mizurisht nga bashkëshorti i saj që e kishte dhunuar edhe më parë. Asbije Kuka, 36 vjeç, ka qenë me urdhër mbrojtjeje ndaj burrit saj Ardian Kuka, 37 vjeç, i cili prej kohësh kishte dhe vazhdonte ushtronte dhunë ndaj saj. Gjitha këto raste rikthejnë edhe një herë këtë diskutimin se sa e brisht është jeta e një gruaje në këto kushte, sepse të dyja rastet flasin për një dhe një gjë, për dhunë të vazhdueshme dhe konfliktualitet. Sot në programin diskutojmë me Vasilika Hysin, që është avokate, edhe i themi mirëmëngjes. Mirë se ke ardhur në program, Vasilika. Mirëmëngjes, mirë se na ke ardhur. Besojmë që për ju si avokate ndesheni me raste të tilla pafund dhe nuk e di në perceptimin tuaj rastet ku urdhri i mbrojtjes nuk ekzekutohet, nuk zbatohet, kanë ardhur duke u rritur apo jo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, se na erdhe. Kënaqësi të kemi. Në përgjithësi jo vetëm në profesionin tim, por edhe ju si qytetar dhe të gjithë qytetarët dhe mediat ndeshen shpesh dhe dëgjojnë shpesh në raste të dhunës. Jo vetëm të dhunës fizike, por edhe asaj të dhunës psikologjike. E vërtet, po ajo psikologjike nga ndonjëherë është nuk del kaq shumë, nuk publikohet. Është dhuna fizike ajo që lë gjurmë edhe mund të evidentohet më kollaj apo jo? Është e vërtet kjo gjë dhe në ato raste ne bjem në dieni vetëm në rastet e dhunës fizike të cilat bëhen publike. Po përdit ka raste të dhunës fizike dhe psikologjike. Aktualisht po të shohësh në faqen e gjykatës së Tiranës janë të regjistruara rreth 72 çështje për një muaj, nga data 26 janar deri në datën 26 shkurt. Për kuriozitet, mbrëmjen e kaluar po shifja rastet e dhunës dhe ishin 72 raste të regjistruara. 72 raste të regjistruara dhune në familje, që kryesisht mos gaboj edhe besoj duhet të jetë megjithëse jo gjithmonë, janë bashkëshortët ata që ushtrojnë dhunë. Në 80% të rasteve janë bashkëshortët ata që ushtrojnë dhunë dhe janë rastet e konstatuara. Po në ato raste që ju keni të konstatuara dhe ka një urdhër mbrojtje, që do të thotë ka një çështje është shqyrtuar dhe ka dalë një vendim gjykate të paktën për urdhrin e mbrojtjes, që ka kufizimet e veta, ruan njërin nga dy bashkëshortët, paktën që të mos rrezikoj. Po, urdhri i mbrojtjes është i shoqëruar me një sër masash që në fakt nuk funksionojnë. Është me mbikëqyrjen, me shërbimin social, me ndihmën e psikologut, por në të gjitha rastet nuk kanë funksionuar. Po cila është arsyeja kryesore? Pse nuk funksionon një urdhër mbrojtje, sidomos në raste të tilla, sepse mediatike sigurisht që bëhen raste që janë më ekstreme, që thotë ka një dhunë të vazhdueshme prej vitesh dhe përfundon në një akt ekstrem siç është vrasja, që thotë urdhër mbrojtje ndaj rasteve të rrezikshme, sepse urdhrat mbrojtje jepen pafundësisht për raste disi më të buta, më të zbutura. Në fakt, në ligj janë miratuar institucionet përgjegjëse dhe ministrit përgjegjëse për zbatimin dhe për mbrojtjen dhe realizimin e urdhrit të mbrojtjes dhe të mbrojtjes së personave të dhunuar. Por aktualisht po ti shohësh të gjitha institucionet nuk është se janë eficiente. Ministria për çështjet sociale nuk ka asnjë lloj ndihme në rastet e urdhrit të mbrojtjes, janë vetëm në letra, gjithçka çfarë thuhet është vetëm në letër. Nuk ekzekutohet asgjë. Nuk ekzekutohet dhe nuk ndiqet realisht. Nuk ka një mbikëqyrje nga shërbimi social. Në momentet kur jepet urdhri mbrojtjes duhet të rrinë në largësi, duhet të largohet nga banesa, duhet të takojë fëmijët me psikolog, me këshillues. Në asnjë rast nuk janë
vënë eficient. Dhe normalisht kur nuk ka institucione të cilat e ndjekin rastin, kur ndjekin zbatueshmërinë e këtij urdhri, normalisht edhe personat Vinë pasojat që ne janë më të qetë derisa sillin pasoja që mund të jenë dhe fatale për jetën, ashtu siç edhe ka ndodhur dhe kemi dëgjuar. Mosbatimi vendos dhe sjell këtë situatë. Cilat janë institucionet përgjegjëse që duhet? Janë ministritë përgjegjëse për çështjet sociale, Ministria e Drejtësisë, Ministria e Rendit Publik, Ministria e Shëndetësisë, janë një sëlloj institucionesh, njësia vendore. Të cilat policia patjetër është numër 1, sepse në momentin e parë bëhet kërkesa dhe denoncimi dhe masën e parë merr policia. Për ta kuptuar ata që më na ndjekin më shumë, është dhënë një urdhër mbrojtjeje ndaj bashkëshortit apo ish-bashkëshortit, ndaj një personi që të kërcënon jetën, se për këtë arsye është dhënë urdhri mbrojtjes. Në momentin dhe ka disa rregulla që ti përmende, është një largësi e caktuar që nuk duhet të i kaluar, nuk mund të takohesh edhe gjëra si këto, nëse shkelet si rregull, çfarë bën personi I cili ka kërkuar urdhër mbrojtje? Quhet përsëritje e veprimeve të dhunshme dhe merr një dënim dyfisht asaj çfarë. Dakor, por nëse ti nuk lejohet të më afrohesh mua dhe ti e shkel këtë rregull, unë ku shkoj? Shkoj trokas në polici për të në polici është nëse unë të lë kohën edhe rastin që të shkosh në polici, se mund edhe mos të dalë fare mundsin, siç ndodh në mënyrë tragjike. Në shpesh herë ndodh kështu. Roli I shërbimit social si pjesë e institucioneve që janë zinxhir përgjegjëse si do e përcaktonim? E thash pak më parë që nuk është eficient, pasi ka një rol të rëndësishëm, sepse duke dhënë ndihmat sociale, duke urdhëruar apo duke këshilluar, trajnuar, ndjekur rastet, do të zbuste sadopak dhunën apo mentalitetin për dhunën. Ka qenë një letër e dërguar pikërisht rreth një vit më parë, ju keni drejtuar këtë letër të hapur institucioneve, nisur nga një rast konkret I një klientes tuaj, një grua në Zemen Lezhë u dhënua menjëherë nga bashkëshorti sapo në fakt ai kishte marrë vesh që ishte lëshuar një urdhër mbrojtje nga gjykata. Gruaja kishte shumë kohë, vite që dhënoi. Na tregoni pak si ka vijuar në një vit rasti I kësaj gruaje. Pse nuk funksionoi ky sistem edhe pas denoncimit që u bë edhe më publik? Në fakt, arsyeja pse e bëra publike ishte për shkak të eksperiencave të këqija që kisha kaluar të mëparshme nga profesioni që unë kam. Dhe u detyrova të bëja të letër të hapur dhe të komunikoja me institucionet qendrore pasi u drejtua për të marrë urdhrin e mbrojtjes apo miratua kërkesa nga policia dhe shkoi në gjykat. Në momentin që u kthye në familje u dhunua më shumë se sa dhuna që ishte ushtruar para se të drejtoj institucioneve. Dhe njësitë vendore si organet e rendit, por edhe shërbimi social nuk ishte funksionuar dhe erdhi ajo situatë që zonja u kaloi në gjendje kome. Situatë vështirë dhe shpesh herë ndodhin të përsëritura urdhrat e mbrojtjes. Domethënë mbas urdhrave të mbrojtjes ndodhin skena të tilla. Çfarë ndodh me zonjën sot? Në momentet që jeton në banesën e saj, zotria u dënua për 6 muaj dhe bëri vetëm 4 muaj. Shpresoj që të ketë jetën e gjatë. Pasi nuk ka mbikëqyrje. Ndërkohë, femrat ndihen të pambrojtura, edhe jo vetëm që e shohim të konkretizuar, po edhe ato vetë ndihen dhe në rastet kur situata nuk përshkallëzohet në vrasje prap, personat të cilët janë dhunuar, që do thotë gratë, vajzat, femrat që janë të dhunuara sistematikisht, edhe kur nuk u rrezikohet jeta, prap jetojnë një jetë, le të themi që nuk është jetë. Duke ditur që ekziston vazhdojnë të jenë përsëri të dhunuara në ana psikologjike, nuk janë të qeta dhe në normalitetin e përditshmërisë çdo një njeriu. Po, patjetër, sot po diskutojmë vrasjen, sikurse ka ndodhur 2 brenda vetëm një jave, ama flasim për një mungesë efikasiteti për urdhrat e mbrojtjes edhe në rastet kur ish-bashkëshorti apo ish-dhunuesi apo edhe dhunuesi më sakt nuk arrin t'i marrë dot jetën, sepse ai është vetëm një moment që nuk e di çfarë ndodh në trurin e tyre dhe te i kalon dhe janë marrin përsipër të kryen këto akte. Por gjithsesi
mungesa e efikasitetit të një urdhri mbrojtje shkakton edhe një jetë që nuk është jetë, një jetë në frikë të izoluar. Në fakt, ajo çka unë mendoj nuk është urdhri mbrojtje si do t'i shpëtoj apo do t'i mbroj qytetarët e dhunuar. Do të ndryshonte ndërgjegjësimi dhe vënia në dieni e të gjitha niveleve të shoqërisë, sepse po të shohësh mentalitetin, është një mentalitet i vështirë dhe mënyrat se si gjykojnë apo se si veprojnë, është e vështirë. Fakti që rastet janë më shumë në rastet meshkujt ndaj femrave për dhunën e ushtruar, do të thotë që është mentaliteti i trashëguar që gruaja duhet heshti, gruaja nuk duhet të flasi, gruaja duhet të mos dali. Dhe këtë gjë, kjo vazhdon e trashëgohet në breza kjo lloj forme jetese. Dhe vazhdon është si problematik. Është si problematik dhe duhet ndryshuar mendësia dhe kjo bëhet nëpërmjet ndërgjegjësimit, nëpërmjet këshillimeve, trajnimeve, publikimeve, takimeve. Po, ndërkohë që mund të bëhen fushata të tëra që ndonjëherë edhe janë bërë po gjithmonë si përfaqësore, po edhe nëse do të konsiderohej që të bëheshin tamam thellësisht ashtu siç duhet, teksa këto fushata mund të bëhen për të ndërgjegjësuar, mund të ndodhin të tjera vrasje dhe gjithsesi masat e forta duhet jenë dhe institucionet. Masat e forta pa diskutim që duhet jenë dhe institucionet, por vazhdoj të këmbgul tek pjesa që jo vetëm dënimi i mbron nga dhuna, i mbron më shumë këshillimi, mbikëqyrja, punësimi, ndihma sociale që mund t'u jepet banesa, sepse në momentin që i dhunuesi largohet nga banesa, merr një mëri dhe një agresivitet më të madh se ai që kishte kur ishte brenda në banesë me bashkëshorten apo me personin që do dhunoj. Fakti që largohet nga fëmijët dhe nuk ka një vend ku do jetoj, nuk ka një punë, nuk ka një mundësi për të ushqyer. Domethënë duhet rehabilituar të dyja palët. Rehabilitimi po është i domosdoshëm dhe sikurse funksionon nëpër botë. Në momentin që vendoset urdhri mbrojtjes në të gjitha shtetet, sistemohet larg banesës personi dhunues duke i siguruar jetesën, punësimin, mbikëqyrjen e vazhdueshme për të parë reagimin me shoqërinë, jo vetëm me personin që ka dhunuar, por edhe me pjesën tjetër të shoqërisë. Trajtimet mjekësore, shpesh herë shumë raste ka nevojë për trajtime mjekësore që me çfarë shoh realisht nuk ndodhen. Vendin tonë nuk ndodhen. Ajo për të cilën mua më vjen më shumë keq në gjithë situatë ku flasim për dy viktima, edhe dy viktima që i bashkohen, bëjnë pjesë e një liste gjatë viktimave të dhunës të ushtruar, sidomos në ambiente familjare, edhe mbi gjitha që janë gra, vajza të reja edhe femra. Nëpërmjet këtyre rasteve që bëjnë publike, ato që janë sot dhunuara, të cilat nuk kanë patur një mundësi për të ngritur zërin, duke parë të tilla raste se si funksionon, ndoshta stepen, edhe nuk kanë më kurajon për t'i dalë zot situatës, e për të thënë që stop, unë nuk meritoj më të dhunohem dhe kjo nuk është ashtu siç duhet të më shkojë mua jeta. Duke ditur këto raste, përveç urdhrit mbrojtjes funksionon apo nuk funksionon, ky është mesazhi që marrin dhe nuk inkurajojnë as pak nga një rast tjetër i cili thotë stop, një situatë ti nuk ke drejt më të më dhunosh, edhe sepse ti meriton të shkosh në burg apo të marrësh dënimin e merituar. Kështu që zakonisht e bëjnë njerëzit me kurajo dhe mua më vjen keq që nga këto raste që diskutojmë, që duhen diskutuar patjetër, mesazhi atyre që janë ende sot viktima nuk marrin atë që duhet marrin. Edhe nga gjithë diskutimi. Kështu që kjo është pjesa që mua më vjen më shumë keq përpos dhimbjes që nga gjithë kjo situatë numërohen vetëm brenda kësaj jave 2 viktima nga dhuna në familje. Ne të falenderojmë shumë Vasilika që ishe këtë mëngjes. Faleminderit Vasilika. Faleminderit. Edhe është një temë delikate shumë edhe emocionale nga një anë, por duhen diskutuar disa gjëra dhe duhen thënë ashtu siç janë.